Është zhvilluar sot në bashkinë Elbasanit takimi lançues i Aleancës së Grave të Qarkut Elbasanit. Në takim morën pjesë kryetari i bashkisë Zoti Qazim Sejdini, zëvendës kryeministria Senida Mesi, përfaqësues të UN Women në Shqipëri dhe përfaqësues nga rrjeti kombëtar i Aleancave të Grave Këshilltare. Në takim u diskutua për të drejtat e grave, forcimin e kapaciteteve të tyre dhe sfidat drejt së ardhmes. Në fjalën e tij përshëndetëse, kryetari i bashkisë vlerësoi rolin e jashtëzakonshëm të çdo gruaje në familje dhe shoqëri. Zoti Sejdini tha se dikasteret kryesore në bashkinë Elbasanit tashmë drejtohen nga gra dhe ky është çelësi i mbarvajtjes së punëve në një institucion. Jeni sot në këtë bashki ku i ka kushtuar shumë rëndësi punës dhe përfshirjes së shoqëve në administratë në këshillin bashkiak, ku jemi ndër bashkit e para i kemi apliku buxhetimi gjinor në shkallë republike. Me thëmë drejtën, unë bashkinë Elbasanit ndihem shumë mirë. Ndihem shumë mirë si në këshillin bashkiak, ashtu dhe në administratë. Unë jam i bindur se me gratë punohet shumë më mirë. Janë shumë më eksigjente, janë shumë më korrekte dhe janë në të dashura me punën. Do dini që problemi madh të administratën dashuria për punën, dashuria për zanatin që ke, dashuria për atë karrikë ku je unë, për të dhënë kontribut për qytetin. Kur nuk e dashuron punën ose profesionin tatë, je inaktive, je formale në punë, dhe vjen punë se për të marrë rrogën, jo për të dhënë kontribut plasë gjithmonë për administratën. Ky është një problem kombëtar, se s'është një problem që diskutohet vetëm në Elbasan. Në këshillin bashkiak të Elbasanit, kontributi tyre është shumë i mirë, ngjohen me shumë respekt dhe i zë fjala vend. Dhe kjo ka të bëjë shumë. Ka të bëjë shumë sepse në fund të fundit ne punojmë për një qëllim, punojmë jo vetëm për të tashmen, ku ne kontribuojmë, por edhe për të ardhmen. Dhe kur flasim për të ardhmen, ju jeni shoqe, vajza, gra, nëna dhe motra, cilët jemi një kontribut shumë më të madh se burrat në drejtimin të edukimit të fëmijëve dhe të brezit, të rinj që vjen prapa. Dhe varet shumë nga ne çdo lejmë, ç'po bëjmë, si po bëjmë dhe çdo lejmë. Atë që gatujmë sot, do ta presim o gjell të mirë nesër, po gjell të sahat. Për zëvendës kryeministren Senida Mesi, aleanca të tilla janë të rëndësishme për të përçuar më tej zërin dhe nevojat e çdo gruaje, kudo që ajo ndodhet. Zonja Mesi nënvizoi politikat e qeverisë në rritjen e rolit të gruas në vendimarrje, por edhe vlerësimin që çdo grua, nën, motër, duhet të jetë në një shoqëri të emancipuar. Pjesëmarrja e gruas në politik ka zbutur për hirë të vërtetës shumë tonet e komunikimit në politikë, ka krijuar një frymë ndryshe në politikë, por ka krijuar nga ana tjetër dhe pritshmërinë e grave dhe vajzave tjera, ka shihur nesh që kemi diçka më tepër në dorë. Dhe sigurisht kur flasim pastaj për ndihmë të grave dhe vajzave tjera, shkon në dy drejtime në opinionin tim. Shkon në drejtimin për të bërë më shumë për edukimin e vajzave dhe grave, nga njëra anë, nga ana tjetër, për të emancipuar ato dhe për të krijuar mundësi për të punësuar apo për të pasur një biznes të tyre. Sigurisht që ka kërkon investim nga të dyja palët, kryesisht nga qeverisa qendrore, por dhe nga bashkitë respektive, për të krijuar le të themi edhe ato incentiva, nëse mund t'i quaj kështu, me tarifa të reduktuara, për shembull të pjesëmarrë të kopshteve apo çerteve, sidomos për gratë të cilat janë kryefamiliare, familjare, për t'i krijuar një mundësi atyre për të marrë pjesë në një kurs trajnimi apo një shkollë profesionale, po pse jo edhe në universitete. Sigurisht që kërkesat më të mëdhaja, karshi dhe qeverisjes qendrore, shkojnë në lidhje, sidomos për zonat rurale, në lidhje me përmirësimin e infrastrukturës, krijimin e pikave të tjera të grumbullimit, ku gratë në ato ekonomi familjare që punojnë, të kenë mundësi që produkte që prodhojnë ti shesin. Përfaqësues i UN Women në Shqipëri, Giuseppe Belsito, vlerësoi punën e bashkisë Elbasanit për sa i përket barazisë gjinore dhe të drejtave të grave. Vlerësoi idenë e zëvendës kryeministres për të patur kontakt të drejtë për drejtë me gratë në terren dhe për të marrë mendimet tuaja për problematikat që ju keni. Ne vendosëm të nisnim me bashkinë Elbasanit pasi ne vlerësojmë punën e jashtëzakonshme që është bërë në këtë bashki.
Kryetari Aleancës Kombëtare të Grave Këshilltare, Klodita Dibra dhe Luiza Popja, kryetare Aleancës së Grave Këshilltare në Bashkinë e Elbasanit, informuan më gjërë rreth këtij organizimi dhe punës që po bëhet për ta përhapur këtë aleancë në çdo cep të vendit. Jam e bindur që në shëmbullin e Elbasanit do të fillojnë të gjithë bashkitë e tjera të shtrihemi në qarqet për kancer, duke filluar me Bashkinë e Tiranës për të shtrirë pastaj në qarkun e Tiranës. Apo jam e bindur ku ka përfunduar dhe në Fier, ku tashmë po bëhet edhe në Korçë, kështu që zonja zëvendës ministre preku një gjë që ne i kemi thënë midis nesh, kemi filluar të zbusim shumë ato dasit partijake, pasi gjykojmë që para se të jemi përfaqësuese të subjekteve të ndryshme politike, e dashur zëvendës kryeministre, ne jemi përfaqësuese dhe banore të qyteteve përkatëse dhe përfaqësojmë qytetet tona dhe jo thjesht vajzat dhe gratë të qyteteve tona. Sot në këtë takim ne lançojmë krijimin e aleancave të këshilltare në të gjithë qarkun e Elbasanit. Dhe kjo fal punës së bërë nga Aleanca e Bashkisë Elbasan në bashkëpunim me Rrjetin Kombëtar të Grave Këshilltare. Aleanca e Bashkisë Elbasan me krijimin e saj hartoi dhe një plan veprimi me disa qëllime për të realizuar. Ndër të cilat, një nga qëllimet ishte krijimi i Komisionit të Barazisë Gjinore në Bashkinë Elbasanit. Dhe kjo struktur, falë mbështetjes edhe nga kryetari Bashkisë Elbasan, Zotë Qazim Sedini, ne e krijuam në dhjetor të vitit 2017. Pra ishte një komision, një struktur e krijuar e dyta mbas asaj të Bashkisë Tiranës. Dhe kjo struktur është e përbërë nga tre zonja këshilltare me përkatësi politike të ndryshme. Rezultatet të pritshme nga këto takime janë bashkëpunimi më tejshëm i pushtetit qendror dhe ati vendor në fuqizimin e grave dhe arritjen e barazisë gjinore, përhapjet e eksperiencave edhe në bashkitë e tjera.